Temperaturat e larta dhe mungesa e reshjeve kanë krijuar një fenomen mjaft të rrezikshëm për banorët që jetojnë pranë stadiumit Nikodovana në Durrës. Banorët që jetojnë nëpër bllokët e pallateve përreth stadiumit ndihen të kërcënuar nga gjerprinjtë, të cilët ditët e fundit kanë mundur të deportojnë deri në ambientet e brendshme të banesave të tyre. Për mikrofonin e televizionit Adrianet, banorët shprehen teje të shqetësuar e në të njëjtën kohë të friksuar, ndërsa sjellin edhe shembuj konkret ku sipas tyre një fëmijë 3 vjeçar ka humbur jetën nga pickimi i një gjarpri. Po unë nuk e di edhe vetë se si ndoshta nga thatësira nuk dim si t'ja vëmë edhe ne si banorët zonës Lajës këtu. Po që është një alarm, do më thënë, është unë me dy fëmijë të vegjël, do më thënë, Lala, kjo është një zonë që është me çiftet e tjera, me fëmijë të vegjël. Kini hasur gjarprin? Po. Një ditë të thëmë maj menë që diku për balë një barë, atë jemra pa ke lojnë atë me fjellë, ka gjedur vdekin një fëmijë 3 vjeç, një fëmijë vogël, do më thënë, për shkak gjarprive. Të marrin masat shtetit, marrin masat qeveria, të rregullohen, të bëhen, mos të rrinë kështu, mos të rrinë të shikojnë njerëzit dhe mos shikojnë xhepat e veta. Unë ta them çfarë është e vërteta dhe çfarë duhet bëhet ligjërisht. Ligji të punoj, ligji të shikoj, ligji të shikoj këto që të varfrit edhe këto që rrinë nëpër rrugë, mos shikoj ligjin shtetit, mos shikoj këto kush ka dhe kush nuk ka. Një fëmijë 3 vjeçar humbi jetën gjatë kohës që ishte duke luajtur tek lodra dhe instaluara pranë stadiumit Nikodovana, I cili përreth tij është I mbuluar nga inerte të shumta dhe barë, vend të edhi përshtatshëm për gjarprinjtë. Ndërmarrja e pastrim gjelbërimit pavarësisht fenomenit të jetë shqetësues nuk ka marrë masa, të paktën për të pastruar territorin, të cilin e ka mbytur totalisht bari. Spektakli Miss dhe Mister Turizmi 2015 ka mbyllur javën e një evenimenti të veçantë që organizua në Durrës të titulluar Ditët e Turizmit 2015. Për afro një javë, I gjithë qyteti u përfshi në këtë eveniment, ku në formë panajirësh u prezentuan vlerat kulturore dhe historike të rajonit tonë. Ndërkohë, spektakli Miss dhe Mister Turizmi kësaj radhe pati edicionin e tij të 10, e për këtë arsye, solli edhe surprizat të bukura. Sfilata në pasarele konkurentve, e ndërthurur mjaft bukur me muzikën dhe veshjet e stilizuara me motive popullore, muzika e interpretuar nga këngëtarë të njohur, grupi I valleve dhe të ftuarit të shumt, I dhanë spektaklit, ngjyra dhe larmi të veçantë. Për kurorën e Miss dhe Mister Turizmit, konkuruan 32 vajza dhe djem nga disa qytete të Shqipërisë. Juria e përbërë nga emra dhe personalitetet të shquar të fushave të ndryshme të artit, kulturës, medias e të tjerë, vlerësuan me çmime të ndryshme disa prej konkurentëve në spektakël. Në fund, juria vendosi që kurorën e Miss Turizmit t'ia jepte Irina Tepshin. Ndërkohë, Mister Turizmi u shpall re Edicioni. Unë mendoj që ky event, duke qenë se ka rrugëtuar për 10 vitesh, finalen e saj e pati të mrekullueshme, sepse të gjithë të konkurent anë mban vendit treguan që vlerat e trashëgimisë kulturore duhet të rjetësohen, të ruhen dhe të propagandohen veçanërisht nga të rritë dhe të rejat. Kjo është disa taje që ju organizoni eventet të tila e gjithashtore, cila ishte risia e këtij eventi? Risia ishte që si askund në rajon, ky event I kushtohet vetëm traditës, veshjeve tradicionale, melodisë tradicionale, gatimeve tradicionale. Ishte një eveniment I papar, tani jam shumë emocionuar, I lumtur, jam shumë I lumtur, si që të vendon. Se di ishte një konkurencë shumë e fort dhe di që farë të thema tjetër. Ndjehem shumë mirë, me të vërtetë nuk e prisja, janë emocione fantastike. Është era e dytë që e provoj pas fitimit të çmimit Miss Durrësi dhe është një eksperiencë shumë e bukur. Policia e shtetit në Durrës ka arrestuar dy shtetas italian për dy vepra penale të veçanta. Në rastin e parë, shtetasi italian Giuseppe Di Palma, 68 vjeç, që është rezident në vendin tonë, është arrestuar pasi kishte kërcënuar me armë fqinjen e tij. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, italiani Giuseppe Di Palma banon në fshatin Bishtkamës, në zonën e Katundit të Ri. Për motive që ende nuk janë zbardhur plotësisht, italiani dhe një fqinj I tij shqiptar janë konfliktuar, derisa situata është agravuar në nxjerrjen e një pistolete nga shtetasi italian. Pas ngjarjes, uniformat blu kanë shkuar në shtëpinë e italianit, ku pas arrestimit të tij kanë gjetur edhe armën, të cilën ai e mbante pa leje. Ndaj italianit është ngritur akuza e kanosjes dhe armbajtjes pa leje. Ndërkohë, në pikën kufitare të portit të Durrësit, një tjetër shtetas italian është arrestuar.
teksa tentonte të imbarkohej në traget drejt Italis bashkë me automjetin e ti. Gjatë kontrollit, italiani 46 vjeçar Otto Prinot ju gjet një pistolet të cilën ai e mbante pa leje, si edhe 26.750 euro që dyshohet se janë të falsifikuara. Nga verifikimet e kryera ka rezultuar se ky shtetas italian kishte hyrë në vendin ton nga Maqedonia, e sipas të gjitha gjasave, ka tentuar të hedhë në qarkullim kartmonedhat false. Ende nuk dihet se sa ka qenë shuma me cilën ai ka hyrë në vendin ton. Pas arrestimit, uniformat blu të Durrësit kanë bllokuar në cilësinë e provave materiale një pistolet, 50 fishek pistolete, si edhe shumën e të hollave. Në qytetin e Gjirokastrës ka nisur punimet nga ndërmarrja e ujthjellës kanalizimeve në disa prej lagjeve të qytetit, në të cilat po ndërtohen rezervuar për të furnizuar me ujë të pishëm banorët e qytetit. Afati këtij projekti është një vit e gjysmë dhe ka vlerën e 4 milionë gjysmë euro. Pas përfundimit të tij, qyteti i Gjirokastrës do të nënshtrohet një tjetër ndërhyrje në këtë sektor, është shprehur drejtori i këtij institucioni, Zoti Dashamir Shelli. Për sa i përket investimit, investimi ka filluar dhe po ecën normalisht, sidomos në ndërtimin e rezervuarit në zonën e zinxhirave. Gjithashtu posuaj mbaron vendosja e tubacionit nga Buduku deri në rezervuarin e zinxhirave. Posuaj është në përfundim e sipër. Gjithashtu jemi duke punuar, firma është duke punuar në rezervuarin se do ndërtohet tek kodra e shtufit. Ka filluar dhe po bëhet rrethimi. Janë hedhur pilotët për të mbajtur pjesën e pasme të kodrës. Mendojmë që ecim normalisht edhe në këtë zonë. Gjithashtu në 8 meshatorit kanë filluar funizimi, vendosja e tubacionit për funizimin e këtij rezervuari. Gjithashtu është duke ndërtuar dhe rezervuari në fshatin Valare, ku dhe fshati Valare është përfshirë në këtë investim, ku do vendosen gjithashtu edhe macat, për të disiplinuar gjithë ajo pjesë që merë nga tubacioni osit, me qëllim që pjesa tjetër të funizohet qyteti normalisht me ujë. Kozjate e këti projekti është një vit e gjysë, 6 muaj janë garanci, janë 4 milione gjysëm euro, kështu që shpresojmë që kjo pjesë do të përfitojnë nga ky investim. Kjo është më e rëndësishme, që pas përfundimit, gjithë kjo pjesë që do të përfitoj nga ky investim, do të funizohet 24 orë me ujë. Muaj korrik ka rritur fluksin e lëvizjeve në pikën kufitare Muriçan Sukobin, ky fakt bëhet i ditur nga shefi kësaj pike Ledion Ibrahimi në një intervistë për mediat. Për të përballuar fluksin, efektivet e policisë kufitare po punojnë me 4 sportele në hyrje dhe 4 në dalje. Ndërkohë, sipas Ibrahimit, janë rritur masat për të parandaluar lëvizjet e personave që shkojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian me qëllim përfitimin e azilit. Ka një shtim të fluksit të hyrje-daljeve të shtetasve shqiptarë dhe të huaj për këtë javë që kaloi në pikën e kalimit të kufitar të Muriçanit janë përpunuar rreth 21.000 shtetas edhe rreth 3.300 mjete. Po ta krahasojmë me një periudhë të vitit kaluar, kemi një shtim rreth 3.000 persona më shumë. Fluksi është më i madh në këtë periudhë, është më i madh në hyrje të Republikës Shqipërisë. Në këtë aspekt, neve kemi shtuar, domethënë, personelin, duke kaluar edhe në shërbim të përforcuar. Jemi me 3 shërbime me 3 turne nga 20, domethënë 12 orësh, edhe efektivat kemi hapur 4 sportele në dalje që i përpunojmë dhe 4 sportele në hyrje. Krahasuar me vitet e kaluara, ka patur një ulje të rasteve të trafikimit të lëndëve narkotike nga kjo pikë kufitare, kjo dhe për shkakun e luftës së policisë. Gjatë këtij viti, domethënë, falë edhe operacioneve
të bëra nga policia shtetit, si në, në të gjithë territorin, po më kryesisht në Lazaratë dhe në Dugajgjin, ka pasur një ullje të ndjeshme, do më thënë, të kalimit ose të tendencave të kalimit të lëndëve narkotikeve nga kjo pik, unë flasë për këtë pik, do më. Dhe gjithashtu edhe raste nuk ka pasur asnjë rast të kapjes lëndëve narkotike dhe nga pala malazeze apo kroate gjatë kësaj periudhe. Gjatë muajve korrik dhe gusht në këtë pikë kufitare ka një fluks të lartë të lëvizjeve, kjo edhe për shkak të kthimit të emigrantëve për pushime në vendin ton, por përveç shtetasve shqiptar, pika Muriçan-Sukobin preferohet edhe nga emigrantët kosovar për shkak të rrugës së kombit. Për rrinjt e fshatrave, kanalet kulluese dhe akset rrugore kanë rënë prej ndotjeve ambientale, duke u nisur nga pika e kalimit kufitar të Muriçanit. Çdo shtetas, vendas apo i huaj që futet për në Shkodër, i bie në sy grumbullimi i plehrave të hedhura në përrojt e kura oblikes. Duke vijuar me tej, përroj këtij fshati është kthyer në landfill mbeturinash, i premtuar nga të gjitha instancat shtetërore për pastrimin e tij dhe krimin e një proje atraktiv për banorët e zonës. Ai tashmë është kthyer në ambient më të ndotur në të gjithë zonën. Situata që shikohet nga këto pamje filmike flet vetë. Në pjesën më të madhe të projekte kanë mbuluar mbeturinat, edhe pse kontenjerët e vendosura nga komuna i gjen ku do të pranishëm rreth kësaj zone, banorët sërish preferojnë t'i depozitojnë në kufin të kanalit të projt, duke mos u shqetësuar as pak për dëmtimin mjedisor që mund t'i shkaktohet kësaj zone, apo për përhapjen e ndonjë epidemie dhe krijimin e një panorame as pak të mirë. Për me tepër era që lëshojnë këto plehra, e bën situatën as pak normale, edhe përveç shtëpijat dhe pallatet që ndodhen aty pranë. Sigurisht një tjetër anë negative që sjell kjo papërgjegjshmëri e banorëve, shpeshherë ka sjellë edhe katastrofa ekologjike. Nuk është hera parë që kemi të bëjmë me një situatë të tillë. Grumbull mbeturinash, inerte dhe çdo gjë tjetër, ti gjesh bashkë në një përrua, lum apo liçen. Duke qenë edhe një rrugë nacionale që lidh Shqipërinë me vendet e Bashkimit Evropian, mjedisi në këtë zonë ka një rëndësi të veçantë, aq më shumë tani që jemi në sezonin turistik, po për të arritur kësaj është i nevojshëm edhe bashkëpunimi i qytetarëve, i cili duhet të kontribuojë vazhdimisht për të mbajtur pastër ambientin që e rrethon. Konfindustria në rajonin e Puljas në Itali ka zgjedhur komitetin e vet drejtues për mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Komiteti drejtues prej 13 antarësh u zgjodh me votë nga të gjitha bizneset antare të konfindustrisë. Ajo që ra më shumë në sy ishte se nga 13 antarë të komitetit drejtues, 7 ishin gra. Konfindustria në Itali është një organizëm vullnetar i të gjitha bizneseve prodhuese me qëllim krijimin e një marrëdhënie sa më të qëndrueshme me institucionet shtetërore, dhe pse jo, edhe të ndihmojë entitetet publike në projektimin dhe zbatimin e politikave të zhvillimit ekonomik. Vitet e fundit, veçanërisht pas krizës financiare, e cila ka goditur rënd biznesin prodhues, roli i konfindustrisë është rritur edhe më shumë, pasi është bërë një partner edhe më i rëndësishëm për të ndihmuar në nxitjen e zhvillimit ekonomik dhe për koordinimin e lëvizjeve në tregjet ndërkombëtare, ku diplomacia ndihmon në depërtimin e biznesit italian. Por komiteti drejtues i konfindustrisë në rajonin e Puljas tani është bërë tregues i drejtpërdrejtë edhe i trendit të biznesit, ku gjithnjë më shumë gra janë duke marrë drejtimin e ndërmarrjeve shumë të rëndësishme. Pikërisht kjo ka bërë që rritja e përfaqësimit të grave të vijë natyrshëm. Gjatë mbledhjes së parë të komitetit të sapo zgjedhur drejtues, u premtua se konfindustria do të shndërrohet në një laborator idesh për zhvillimin e Barit dhe të gjithë Puljas. Avionët luftarak turq sulmuan disa objektiva të shtetit islamik në Siri për herë të parë gjatë kësaj jave, ndërkohë që presidenti Recep Tayyip Erdogan premtoi më shumë vendosmëri dhe veprime kundër xhihadistëve, por edhe kundër militantëve kurd brenda kufive të Turqisë. Sulmet ajrore, të cilat nisen më njëherë pas një bisede telefonike mes Erdoganit dhe presidentit amerikan Barack Obama, u shoqëruan gjithashtu me bastisje të policisë anëmban Turqisë për të arrestuar qindra militantë të dyshuar, përfshi edhe ata të grupeve kurde. Turqia ka qenë prej kohësh një partner disi i tërhequr në koalicionin e udhëhequr prej Shteteve të Bashkuara kundër Shtetit Islamik, duke theksuar më së shumti domosdoshmërinë për të rrëzuar presidentin sirian Bashar al-Assad. Por sulmet e kësaj fundjave, që u kryen nga hapësira ajrore turke, sinjalizuan se Ankaraja mund të hidhet në sulm kundër Shtetit Islamik përgjatë kufirit të saj me Sirin, por do të ndjekë gjithashtu edhe Partinë Punëtore të Kurdistanit, aktiviteti i së cilës është i ndaluar në Turqi.
Në bisedën tonë telefonike me Obamën, ne përsëritëm vendosmërinë tonë në betejën kundër organizatave separatiste dhe shtetit islamik, tha Erdogan për reporterët. Ne ndërmorëm vetëm hapin e parë natën e kaluar. Ankaraja veproi vetëm disa orë pasi zyrtarët e Washingtonit njoftuan se Turqia kishte rënë dakord që Shtetet e Bashkuara të përdornin bazën ajrore të Incirlikut për të ngritur avion luftarak kundër Shtetit Islamik, duke hequr dorë kështu nga refuzimi I mëparshëm për të mos lejuar bombardimet amerikane.